Përshëndetje shikues të vegjël, siç e shihni, studioja jonë e vogël është transferuar në një shtëpis shumë të dashur për kafshët e vegjël. Ne jemi sot në një klinikë veterinare ku do të na shoqërojë një nga mjekët veterineri i cili i do shumë kafshët, ashtu siç ta ka thënë dhe në intervistat e para në emisionin Pimbi Pumbi dhe Miqtë e Vegjël, jemi me mjekun veteriner zotin Kristi Morava. Për të gjithë fëmijët e vegjël të cilët kanë kafshë shtëpiake, do të dëgjojmë sot këshilla të vyera. Bashkë me mua janë edhe disa fëmijë të cilët janë miqtë e përhershëm të emisionit Pimbi Pumbi dhe Miqtë e Vegjël, siç është Irisi, Tea, prezantuesja ime e këndshme, Doktor Kristi, kemi një të ftuar speciale që është Ajla, më pas kemi Davidin, kemi Diellzën, kemi dhe Arja Bukuroshen. Ne si fillim do të japim fjalën Teas, e cila do të na bëjë një hyrje shumë të bukur dhe më pas pyetje pafund për doktorin. Doktor, përgatitu. Jemi mësuar gjithmonë që përveç fëmijëve që nuk mungojnë asnjëherë, ne jemi dhe kemi dhe Pimbin dhe Pumbin, por ata sot nuk do të jenë me ne. Pyetja ime është pyetja e parë. Si është të punosh çdo ditë me kafshët? Shumë faleminderit për mundësinë. Jeni shumë të mirëpritur këtu në klinikë dhe faleminderit shumë që keni ardhur të gjithë fëmijët. Dhe normalisht për të përgjigjur pyetjes së vajzës si është të punosh me kafshët e vogla, normalisht është një ndër punët më të këndshme, e cila të falë kënaqësi. Normalisht ka një ngarkesë të sajën sepse ato janë krijesa shumë të këndshme, shumë të dashura, shumë të afruara, por njëkohësisht ato mundet që të kenë edhe probleme sikundër të gjithë njerëzit apo kafshët dhe çdo krijesë mund të përjetojë. Por problemi është që ato nuk shprehen dot, kështu që mjeku veteriner është i detyruar që ti kuptojë nëpërmjet sjelljes, ti kuptojë nëpërmjet syve, ti kuptojë në gjithçka që ato shprehin me gjuhën e trupit dhe më pas të marrësh një vendim. Në këtë rast ne jemi ata që lehtësojmë normalisht dhimbjen e kafshës së vogël të shoqërimit, por njëkohësisht lumturojmë edhe familjarët pasi ato janë pjesë e familjes. Siç po e tregoni, kështu është punë e vështirë, sepse ndërsa mjeku e di që pacienti çfarë i dhem dhe normalisht mundet ta kurojë ose në rastet më ekstreme mundet të operohet, kafsha thatë që nuk ka gojë, prandaj gjuha e trupit është ajo që e tregon problemin që ai ka. Është e vështirë, besoj, apo jo? Normalisht, vitet e fundit, pjesa dërmuese e gjithë familjeve kanë nga një kafshë të vogël, qen, mace, lepur, shpend, të cilat plotësojnë, le të themi, atë ngarkesën psikologjike të njerëzit dhe i ndihmojnë që i plotësojnë me lehtësi, me relaksi, me dashuri, me qetësi, duke i çlodhur, por njëkohësisht janë një faktor shumë i rëndësishëm edhe për fëmijët. Kështu që jemi para një përgjegjësie të madhe. Disa nga profesorët e mi shumë kohë më përpara nuk e konceptonin dot që të ushtrohej gjithë ky kujdes shëndetësor ndaj disa kafshëve të cilat në kohët e tyre nuk kanë qenë kaq të mbajtura dhe njerëzit nuk kanë qenë kaq të përkushtuar në familje, ndërsa sot është një lloj sikur të mjekosh një njeri. Pra nuk të falet gabimi dhe normalisht përveç se gjithë kjo që thash shoqërohet me ngarkesën e vet punës, por normalisht që ka edhe kënaqësinë maksimale në momentin kur ti arrin që të shikosh por lehtësinë tek kafsha dhe tek lumturinë tek familjarët. Po. Pyetja e radhës vjen nga Davidi. Sa kafshë keni ndihmuar ju deri tani? Sa kafshë kam ndihmuar unë? Normalisht unë kam 5 vite që ndihmoj kafshët e vogla, i mjekoj, i shëroj, i operoj, i kujdesem dhe do të jetë një numër shumë i madh, ndoshta nuk arrit dot ta numëroj, po mund të jenë me mira, qen, mace, të cilat kanë qenë kryesisht pjesa kryesore dhe më pas mund të ketë pasur në një shpend, zog, papagall, lepur, por numri është i madh, kështu që mund të them me mira, se janë 5 vite që këtu në klinikë kanë hyrë shumë kafshë dhe unë kam mjekuar pafund, kështu që është një numër që mund të them me mira. Forca Irisi. A ka pasur raste që një kafshë ka ardhur shumë e smurë? Flasim për raste ekstreme. Normalisht, sikundër dhe njerëzit, edhe kafshët mund të smuren me smundje të lehta, të cilat mund të kenë
thjesht gjendje si punë gripale, apo mund të jenë pak të ftohura, pak me temperaturë, apo një lloj si fëmijët mund të vjellin ndonjëherë për shkak ndonjë ushqimi, por ka dhe raste të cilat janë shumë të rënda, mund të jenë aksidente, ndonjëherë për shembull pa dashje, macet, kryesisht maçokët, mund të bien nga balkoni, nga kati 5, kati 4, që është një lartësi goxha e madhe dhe normalisht vjen me urgjencë, kështu që mund të ketë thyerje, mund të ketë fraktura, kështu që duhet një kujdes i jashtëzakonshëm, por rastet e rënda kryesisht vijnë për shkak të aksidenteve. Pyetjen e radhës e kam unë. A ka raste helmimesh kafshësh që ju keni trajtuar? Një ndër nga këto që sapo përmenda që janë problem kryesor, rastet e rënda, janë pikërisht helmimet, të cilat në fakt janë emergjencë dhe duhet të ndërhysh shumë shpejt brenda disa minutave. Nuk ke kohë më tepër, brenda 5 minutash nga momenti i helmimit, që mund të jetë me shkaqe të ndryshme, mund të jetë ushqimore, mund të jetë prej ndonjë insekticidi, mund të jetë prej ndonjë kimikati që mund të marrë në mjedis, 5 minuta kohë derisa kafsha të vinë në klinikë dhe më pas 10 minuta që ti të ndrysh. Kështu që raste me helmim ka pasur shumë, shumica e tyre që vinë në kohë shpëtojnë. Kështu që gjithmonë këto janë rezultate të mira, që kafshët shpëtojnë nga helmimi. Shpëtojnë nga helmimi, por sikundër thash, edhe familjar duhet ta kenë parasysh që koha është ajo decisive. Cili është ushqimi që kafshët nuk duhet ta konsumojnë kur janë të sëmurë? Normalisht kafshët duhet të ushqehen me disa kategori ushqimesh që janë të përshtatura për ata, duke përfshirë këtu ushqime që janë të prodhuara në vende speciale, pra fabrikat për prodhimin e ushqimeve, siç mund të jenë kokrat, konservat, por njëkohësisht mund të ushqehen edhe me ushqime shtëpie të mira, sikundër mund të jenë suprat me lëngmishi, mishi, peshku, veza, këto ushqime të cilat duhet i konsumojnë edhe fëmijët, por disa ushqime të cilat mund të duket sikur janë të mira për ta, normalisht mund të shkaktojnë probleme, si kundër janë çokollatat, për shembull, absolutisht nuk duhet të marrin çokolata, sidomos macet, qend, njëkohësisht qepa, hudhra, erzat, djegëset, rushi, pra disa ushqime, frutat për shembull mund të jenë të këndshme, molla, portokalli, disa banana, disa kafshë mund t'i pëlqejnë dhe mund të kenë shije për to, por në fakt duhen dhënë porcione shumë të vogla. Edhe perimet gjithashtu duhen dhënë porcione të vogla me përjashtim të këtyre 3 që unë thash që janë të rrezikshme, sikundër është qepa, hudhrat dhe specat djegës, të cilët shkaktojnë. Normalisht duke përfshirë të gjithë të kategori që thash që mund të jetë dhe me gjërë, që mos ja them gjithë listën, mund të fillojnë që nga probleme gastrointestinale të thjeshta, që karakterizohen me simptoma helmimi, me të vjella, me diarre, me anafilaksi, një reakcion i përgjithshëm i trupit, të kruara. Normalisht kafshët sot kanë goxha alergji, një lloj si njerëzit, dhe kjo ndoshta edhe për shkak të stilit të jetesës së tyre. Pra nuk është konceptuar një kohë që kafshët kishin alergji, por sot janë tepër të ndjeshëm dhe një ndër simptomat për shembull janë të kruarat. Pra vazhdimisht një kafshë e cila ka alergji nga ndonjë ushqim mund të jetë tërkohës në simptoma kruarje. Tërkohës ka pruritis që quhet, e cila shkakton parati dhe deri në disa raste për shembull, siç mund të jenë ushqime të rrezikshme që mund të japin verbësi, mund të japin dëmtim të veshkave në mace me pasoja të rënda. Çfarë duhet të hanë kafshët? Pjesa e rrezikshme është. Arja, jo, kemi Djellzën me pyetjen tjetër. Forca Djellza. Po shpendët e kuroni? Edhe shpendët kutroshit kanë tek shpendët. Po. Normalisht unë si mjek veteriner jam i specializuar në kafshët e shoqërimit, qenë e mace, dhe shumë mjek të tjerë veteriner mund të jenë të specializuar në kujdesin e kafshëve egzotike, që mund të jenë shpendët, e thjesht, mund të jenë papagallët, kanarinat, fazan, pulat, të gjitha këto të tjerat, apo mund të jenë edhe për kafshë të tjera egzotike të natyrës. Unë kam mjekuar disa shpend, megjithatë në krahasim me qenë dhe macet janë shumë më pak dhe kanë më pak probleme se sa qenë dhe macet. Vazhdojmë të qëndrojmë tek shpendët dhe pyetja ime radhës është: cilat janë sëmundjet më të shpeshta tek shpendët?
Disa nga problemet që mund të vuajnë shpendët kryesisht kanë të bëjnë me traktin respirator dhe gastrointestinal. Normalisht, ajo që është më frekuente janë disa patologji që prekin rrugët e sipërme të ajrit, që janë bronkitet, që karakterizohen me koll, me bllokim të frymarrjes, por ndonjëherë edhe shpendët kanë probleme me tretin e ushqimit, kur nuk marrin ushqimin e duhur, mund të kenë parazit të lëkurës, mund të kenë parazit të zorëve, kështu që këto janë disa nga gjërat të cilat janë më frekuente tek shpendët. Operacioni më i vështirë që ju keni bërë me cilën kafshë? Në 5 vite punë, unë kam bërë shumë operacione dhe ndërhyrjet kirurgjikale ose operacionet janë një ndër angazhimet kryesore të mijat. Operacionet vështira janë operacionet kur si kundër thash ka aksidente që vinë në gjendje urgjence, kur ka fraktura, kur ka lindje të vështira, që duhet të hyhet për shembull një lloj si të njerëzit me cezarian, apo kur duhet që të neutralizojmë ndonjë hemoragji të brendshme apo të jashtme, plagë të cilat mund të jenë të qenë për shkak të traumave të ndryshme, dëmtimeve traumatike me mjete prekse. Kështu që të themi të drejtën, shohim plot kafshë në qytet, sidomos tek pjesa e qenve që janë të dëmtuar, tek pjesa e këmbëve ose tek pjesa e veshit, që i shohim rëndom, ndoshta qenë tendat sak, por që përsëri është ajo që thatë në fillim, janë qenie të gjalla, kanë shpirt, frymojnë, kështu që të gjithë na vjen keq. E vërtetë është, dhe meqense e preke më lejo të them diçka në lidhje me këtë pjesë, të gjitha krijesat duhet të trajtohen në mënyrë të përshtatshme dhe humane dhe i takon të gjithë aktorëve, sidomos autoriteteve përkatëse që të marrin masa për menaxhimin e këtyre situatave, sepse ato kafshë jo vetëm që vuajnë pasojat e shumë smundjeve, por e vërteta që duhet theksuar është që numri i tyre vjen gjithmonë në shtimë dhe njëkohësisht ka dhe disa sëmundje të cilat janë zoonotike që mund të transmetohen nga kafsha tek njeriu. Kështu që nuk duhen lënë kaq pasdore. Një ndër sëmundjet për shembull që në vlerësimin tim në këto 5 vite ka ardhur në shtimë sipër për shkak të ndryshimit të kushteve atmosferike të klimës në rajonin ton, është një sëmundje që quhet sëmundja e leishmaniozës, një sëmundje, një parazit gjaku që është përhapur tejet në këto ditët e sotme, në kohët e fundit, në popullatën e kaninëve, të qenëve, dhe vërteta është që është zoonozë, kështu që mendoj që duhet të Çfarë pasojë ka një njeri nëse transmetohet kjo si sëmundje? Normalisht kjo ka ekzistuar shumë kohë më përpara dhe quhej kala-azar ose sëmundja e zezë, e cila është në disa forma e lëkurës dhe formën e organeve të brendshme, nga paraziti Leishmania infantum dhe normalisht shkakton është një parazit gjaku që rritet në ruazat e bardha të gjakut dhe shkakton një degradim dhe insuficiencë të organeve kryesore, të mëlçisë, të veshkave, të shpretkës, kështu që është shumë, sidomos tek një kategori njerëzish që mund të jenë me sëmundje shoqëruese, tek fëmijët, tek moshat e mëdha apo tek gratë të cilat janë shtatzan, normalisht ka pasoja shumë të rënda. David, pyetja tjetër. Sa orë mund të flejë një maca apo një qenë? Të i shohim që rinë macet mbrapa stofës, gjithmonë rinë dhe flejnë. Normalisht. Po qeni, kur kemi qef të luajmë edhe ai është në gjumë? Ne mendojmë që ata janë ndonjëherë duket kur nuk flenë shumë, sepse janë gjithkohës duke luajtur ose presin momentin që ne t'ju falim për këdhelje apo një lojë tjetër. Por në fakt ata flenë goxha, flenë edhe qenë dhe macet, flenë nga 12 dhe në 14-16 orë në 24 orë. Kështu që ai momenti që jemi me ta dhe ata luajnë, është kalimtar. Në momentin që ne nuk jemi më, ata flenë, pastaj reatohen, megjithatë gjatë tyre 12 apo 14 orëve është një gjumë i lehtë dhe ka disa pjesë ku ata hyjnë në gjumë të thellë të mirëfillt. Siç mund të keni dëgjuar ndonjëherë ndonjë mace që gërhet në gjumë mirë dhe mund ta lëvizësh nga vendi dhe as do t'ja di fare. Kështu e bëni ju me kafshët tuaja? Keni parë macet që lëvizin kështu? Keni dëgjuar gërritjen e macave? Po. Në rregull. Atëherë, një pyetje tjetër është për ju doktor.
Shohim që gjithmonë njerëzit kujdesen për kafshët e tyre shtëpiake, sidomos për katërputroshat, i sjellin, i kurojnë, i rregullojnë. Në klinikën tuaj na tregoni eksperiencën në këto 5 vite, keni një numër të konsiderueshëm, por sa alturist është Kristi përqente ndacak? Keni mjekuar, apo keni rastisur vetë në rrugë, keni marrë me makinë, e keni sjell, apo keni ardhur, keni marrë një mjekim këtu dhe keni shkuar, e keni mjekuar? Normalisht në këto 5 vite, jo vetëm unë, për gjithë mjekët edhe shumë të tjerë dashamirës, ndaj kafshëve, vullnetar apo shoqata përpiqen vazhdimisht që të japin një ndihmë ndaj kafshëve pa familje, sepse edhe ata meritojnë një lloj mbështetje shpirtërore dhe mjekësore. Normalisht ka pasur shumë kafshë të cilat unë i kam mjekuar, ndoshta dhe pa bërë publike sepse do të krijonte një lloj si të themi në thonjë zamburje që çfarë po bëjmë. Biles erën e fundit ka qenë një qenë që një klysh që unë e kam mbajtur shtruar disa kohë, për disa muaj derisa ai ka marrë rikuperim të plot, po ashtu shumë kafshë të cilat sjellin njerëzit, qenë, mace, të pastreja, të cilat unë me plot për kushtim i kam mjekuar, por normalisht edhe koha edhe angazhimet më kufizojnë që të bëj ndoshta mjekime në terren, por çdo kafshë që ka ardhur në klinikë ka mjekuar me përkushtim maksimal. Për të larë një kafshë, sa kohë duhet? Po, edhe grooming që quhet, shërbimi ndaj eksteriorit, qimeve, pushit, normalisht, është një ndër shërbimet kryesore dhe le të themi që është një ndër punët e lodhshme dhe të vështira, pasi për të larë një qenë, për ta larë mirë dhe për ta tharë, duhet të paktën 1 orë, 1 orë e gjysmë punë intensive, më pak për macet, maksimum i gjysmë ore, ndërsa për të larë një qenë, po të jetë dhe shumë i madh, mund të dojë dhe 2 orë. Po. Pyetja e radhës është të fahet avash dhe të krihet dhe të rregullohet etj. Pyetja e radhës është nga Davidi. Pse macet e kanë frikë ujin? Është një gojë dhënë, macet e kanë frikë ujin, s'futet macja në ujë, se do macja ujin, sa shikon shiun, macja s'gjen vend ku të futet. Normalisht ato janë felinë, si të gjithë felinët e tjerë, për shembull luani, tigri, panterat që janë në botën e egër, edhe macet e egra që janë në natyrë, të gjitha këto e kanë në gjenetikën e tyre që të kenë frikë ndaj ujit. Normalisht kjo lidhet me një pamundësi të tyre dhe ju duket sikur do të mbyten etj, por në fakt ato mund të bëjnë notë shumë mirë për të shpëtuar pak. Nuk janë për shembull qenë janë notarë më të mirë, por në ditët e sotme macet të cilat ne i mbajmë nëpër shtëpi kanë filluar që të mos e kenë aq më frikë ujin. Kështu që për të gjithë ju fëmijë të vegjël, të cilët po na dëgjoni në këto momente, nëse macja doni ta lani macen, mundet ta lani, mos e keni atë idenë që shiko se macja e ka frikë ujin. Jo, doktori ja u shpjegoi shumë mirë që macja duhet të lahet. Macet që i mbajmë në shtëpi. Po, ju keni një qenë këtu, të cilin ne do ta shohim se si ekzaminohet, Oto. Sa kohë duhet të lash Oton dhe më mbeti në mendje mua 1 orë e gjysmë, ne edhe kur shkojmë për të bëjë bajnë vetë 1 orë e gjysmë nuk punon. Oto që një qenë të lahet mirë duhet të fërkohet disa herë, 3 deri në 4-5 herë. Unë thash rastin më ekstrem që mund të vinë goxha të ndotur, po pastaj përveç se nuk është vetëm larja, sepse duhet që të thahet dhe të krihet dhe më pas nëpërmjet një tharse me fuqi të madhe të largojnë ato qimet që ata rrezojnë nëpër shtëpi, të shkëputen ato qimet e vdekura dhe lëkura të kthehet në shëndetësim të plotë. A mundesh të na i tregosh pak mjetet e punës që përdor kur bën ndonjëherë operacion? Po, me kënaqësi do t'ja tregoj të gjitha. Disa dhe më pas, në pjesën e dytë, ne do të shohim se si mundet të kryhet një ekzaminim tek një kafshë. Por disa nga mjetet kryesore që përdor, cilat janë? Mjetet kryesore janë të shumta, duke filluar që nga ato të thjeshtat, siç mund të jetë stetoskopi, termometri, otoskopi që të mundson vlerësimin e parametrave klinik, e parametrave vital kryesor. Më pas kalohet në vlerësim pak më të avancuar. Mund të përdorim
aparate për parametrat vital elektronik që matin temperaturat e zemrës, frekuencën kardiake, frekuencën respiratore, pulsin, oksigjenimin e gjakut. Pastaj mund të kalojmë tek ekografia dhe në fund mbyllet me analizat e gjakut dhe analizat biokimike dhe të urinës. Asnjë ndryshim nga njeriu. Asnjë ndryshim, janë të gjitha, ndoshta edhe më mirë ndoshta. Në rregull, ne do të kalojmë në pak minuta publicitet për t'u rikthyer në pjesën e dytë dhe për të parë për të gjithë kurreshtarët e vegjël që po na shohin përmes ekranit nga emisioni Pimbi Pumbi dhe Miqtë e Vegjël, se si është të jesh në një klinikë veterinare dhe të bësh një ekzaminim të një kafshe. Në rastin tonë do kemi një mik shumë të bukur dhe leshator që quhet Otto. Kthehemi pas pak. Jemi rikthyer përsëri me mikun ton Otto, një qen shumë i bukur dhe shumë simpatik mund ta quajmë, dhe tani doktori do na tregoj se si do ta vizitoj Otton. Atëherë, Otto është një qen Golden Retriever, është pak i madh, por Otto është shumë i dashur, unë prandaj e zgjodha sot që të jetë me ju, sepse Golden Retriever dhe Labradorët janë qenë shumë të dashur, shumë të afruar, dhe shumë lozonjar dhe njëkohësisht përveç se kanë gjithë të mirat janë edhe delikat ndonjëherë, smura shumë kollaj. Otto është në klinikë për të marrë disa mjekime dhe unë do t'ju tregoj juve se si mund ta ekzaminojmë një kafshë, në këtë rast një qen. Fillimisht e shikojmë në pamje të përgjithshme gjendjen e përgjithshme të tij, nëse ka ndonjë problem, nëse ka ndonjë plag, dhe më pas gjithmonë vendosim stetoskopin për të parë në rast se ka ndonjë patologji respiratore ose vlerësojmë zemrën. Stetoskopi është një ndër mjetet kryesore që ju keni parë te doktori. Është ajo që ju vizitojnë gjithmonë doktorët apo jo? Po, gjithmonë e keni parë te doktori, vendoset për të dëgjuar frymëmarrjen, gjendjen shëndetësore të mushkërive dhe njëkohësisht vendoset në anën e majt për të dëgjuar punën e zemrës. Në momentin që vlerësojmë pikërisht këto dy aparate, siç është aparati respirator dhe kardiovaskular, vazhdojmë pastaj mund të matim temperaturën, njëkohësisht vlerësojmë në rast se ka ndonjë infeksion përmes vlerësimit të gjendrave limfatike, më pas mund të bëjmë një vlerësim të veshëve, sepse shpeshherë qentë dhe macet kanë probleme me veshët dhe edhe ju besoj e keni parë këtë dhe doktori juaj ju ka vizituar me këtë mjetin i cili quhet otoskop. Otoskopi i cili shërben për të parë në brendësitë e veshëve të qenit apo të maces. Pra pasi mundësojmë pak me dritë, shikojmë në brendësinë nëse ka infeksion apo jo. Otto i ka shumë të pastër. Nga ana tjetër pastaj, një ndër problemet kryesore janë edhe problemet e lëkurës. Duke qenë që këta janë gjithkohës të ekspozuar në midis, mund të marrin infeksione parazitare, por dhe infeksione kërpudhore të cilat vlerësohen. Për shembull, kjo është një dritë shumë e thjeshtë, e cila vlerëson në rast se ka, është një dritë me ultraviolet, e cila mundëson për të detektuar infeksionet kërpudhore që mund të ndodhin në qen, apo dhe infeksionet të tjera të cilat janë me origjinë nga myqet. Është një dritë, por tregon gjithçka. Është një dritë ultraviolet, e cila quhet UV-lamp dhe përdoret pikërisht për të parë infeksionet e lëkurës. Pastaj mund të përdorim për të gjitha këto mund të përdorim dhe aparate të tjera, sikundër është ky aparati këtu, i cili është një aparat për të vlerësuar parametrat vital. Të gjitha këto që unë thash, vendosen të gjithë këto mjetet ndihmëse tek veshi apo tek gjuha dhe ne na ndihmojnë për shembull momentin që ndizet, na ndihmon për të parë në mënyrën më të saktë, shikoni që fillon të mat dhe na ndihmon për të vlerësuar punën e zemrës dhe punën e aparatit respirator për të parë oksigjenimin. Njëkohësisht me këtë mund të matim edhe tensionin, siç matin gjyshrit tan tensionin. Otto ulmë në fund. Kështu që aparati, të gjitha këto që unë thash që mund t'i vlerësojmë nëpërmjet mjeteve të thjeshta, mund t'i përdorim një aparat pak më modern që është dhe elektronik. Shumë faleminderit dhe ishte kënaqësi. Faleminderit shumë dhe juve.
Atëherë, kemi parë edhe turin e bukur në klinikën veterinare të zotit Kristi Morava dhe jemi njohur me të gjitha problemet që i shqetësojnë kafshët, 4 putrosha tanë të dashur mbi të gjitha dhe kujdesin që duhet të kemi për ta. Doktori na i shpjegoi të gjitha shumë mirë. Shumë faleminderit për mikpritjen dhe faleminderit Otot që u tregua shumë shëmbullor. Sidomos për ne që kemi frikë. Unë ju le takim të shtunën e ardhshme në emisionin Pimbi, Pumbi dhe Miqtë e Vegjël dhe mos harroni që e shtuna e ardhshme është e shtuna e fundit e mbylljes së emisionit për vitin 2026. Ne do të kemi plot surpriza në puntatën e fundit, por deri atëherë ju themi mirupafshim bashkë me shokun ton Oto. Kalofshi mirë.